A mundo me filou para aparecer. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. فلن دريمت ظل دريمت سجثمون يان بر الله فشبلوت نرسا بشنديت يتونا يان بر زطرين يرزيمت محمد عليه الصلاة والسلام فاميليا بشوكت dhe të gjithë ata që e ndjekin rrugën e tij deri në ambshëm. Fillimisht më lejoni t'ju përshëndes dhe t'ju dëshiroj mirëseardhje në këtë takim të dytë, që sonte me lejnë Allah të bareke ve teala do të jetë përkitazi me pozitën e femrës në fetë dhe civilizimet në shoqëritë para dërgimit të Muhamedit alayhi salatu wassalam për pejgamber. Në takimin e kaluar, në pyetësorin të cilin e kemi prezentuar, kemi parë se nevoja jonë për të njohur edhe me të kaluarën është e madhe për faktin se ajo si do të vrejmë në shërbem për të bërë krahasime, mbi bazën e cila pasaj ne kemi mundësi me e matë ndryshimin të cilin e ka bërë islami. Më sakt, sonte me lejnë Allah të bareke ve teala, do të diskutojmë këto çështje. Do flasim e para përse është e rëndësishme që ne të mësojmë për pozitën e femrës në periudhën para islamike. Pra, ne si besimtar, pse është e rëndësishme që ta njohim edhe periudhën para dërgimit Muhammedit alayhi salatu wassalam, respektivisht ta njohim pozitën në cilën femra ka qenë në këtë periudhë. Pastaj, cilat janë motivet që i kanë shtyrë të tjerët në qëndrimet e tyre për kitazim me femrën? Do të mundohem e lejnë Allah të azogjel për shkrimet cilat do t'i bëjmë, t'i ledzojmë në mënyrë analitike, pra jo vetëm si rrëfime, jo vetëm si tregime, si gojdhëna, mirë po të lexojmë në mënyrë analitike që të kuptojmë se çfarë qëndron prapa veprimeve që ata i kanë bërë. Pra, çfarë i ka shtyrë, çfarë i ka nxitur, çfarë i ka motivuar që të kenë qëndrime të cilat i kanë pasur përkitazi me femra. Pastaj do të flasim për pasojat që femrat i kanë vuajtur shkakit këtyre bindjeve, do të mësojmë për pozitën e femrës në shoqëritë me bazë fetare qiellore, në shoqëritë më hershme, të cilat janë kryesisht shoqëri idhujtare, ekzistojnë disa elemente dalluese. Në shoqëritë të cilat kanë bazë fetare, si që për shembull është shoqëria hebreje dhe shoqëria krishterë, do të vrejmë disa koncepte, disa qasje ideologjike, cilat vazhdojnë edhe sot e kësaj dite të jenë të praneshme, pra të shërbehen me to dhe cilat si dhe të shohen janë shumë fyese për femrën. E do të flasim e lejnë Allah të zëvgjel edhe për motivet që i kanë zitur arabët, të kenë qëndrimet që i kanë pasur kashi femrës. Pra kjo është harta, cilin me lejnë Allah të zëvgjel do të ndjekim në këtë ligjërat, dhe do të mundohemi që në përmjet këtyre pikave të kuptojmë qëfar në të vërtet ka ndodhur me femrën dhe pse për neve si besimtar ka rëndësi njohja me këtë periud para dërgimit Muhammedit alayhi salatu wassalam. Do të ndalemi fillimisht në Indin e vjetër. Si që dini, India e vjetër është një shoqëri me bazë idhujtare. Kanë besuar në dhjetra mira zota, ma dje, si pas disa studiuzve musliman, cilët janë
indian, kjo shifër e idhujve, pra e zotave të rrem, ka shkuar madje edhe në shifra më të mëdha. Pra ka qenë një shoqëri e cila nuk ka besuar në Zotin e vërtet, mirë po ka besuar në idhuj të cilët i kanë punuar nga druri e guri e kështu me radhë. Do të shohim se çfarë në të vërtet kanë besuar për femrën dhe si e kanë drejtuar atë. Ajo që fillimisht e hasim të kjo shoqëri është se femra nuk ka gëzuar në një respekt. Pra nuk ka qenë një krijesë e vlerësuar, nuk ka qenë dikush që ata e kanë nderuar ose i kanë dhënë pozitën që e meriton ose e kanë trajtuar me dinjitet. Për kundrazin, asaj i janë mohuar të drejtat e saj. Në fakt, femra është konsideruar si një lloj malli që është shitur dhe është blerë në tregje, dhe fakti pse është trajtuar kësaj ka të bëjë me natyrën e saj. E dini që Allahu xhallahu ala mashkujt dhe femrat i ka dalluar në forma biologjike të ndryshme. Ajo që është veçori biologjike tek femra nuk është tek mashkulli. Dhe pikërisht kjo shoqëri dhujtare këtë element dallues të gjinisë femrore e kanë interpretuar në mënyrë të gabuar. Pra kanë konsideruar se femra nuk është e pastër, është e ndyt, andaj edhe nuk meriton respektin. Dhe përderisa është e tillë, ajo nuk mund të jetë e pavarur në veprimet e saj. Pra, femra gjithnjë ka qenë në varësi të mashkullit. Nuk ka mundur të qeverisë me vetveten e saj, nuk ka mundur të veproj në mënyrë të pavarur nga burri, mirë po çdo herë ka qenë në sundin e tij, e madje e ka shprehur këtë pozitë, pra pozitën nën burrin, e ka shprehur edhe në mënyrë skllavrie. Burrit i është drejtuar me titujt zotëria im ose edhe zoti im. Ajo që duhet ta kemi parasysh është se trajtimi këtill i femrës, pra trajtimi çnjerëzor, trajtimi brutal, shkelja të drejtave të femrës, nuk ka qenë pjesë vetëm e shoqërive, siç për shembull mund të pretendohet se kinse shoqëritë që janë rurale, pra që jetojnë në fshatra të thella, që nuk jetojnë në zona urbane, që nuk jetojnë në qytet, janë ato që kanë pasur qëndrimet këtilla për femrën. E vërteta është se të gjithë, edhe ata që janë konsideruar madje si kinse intelektual ose si prijes fetar, edhe ata janë dalluar për trajtimin që njerëzor të cilin ja kanë bërë femrës. Për shembull, të marrim një ligjvënës të tyre, i cili është quajtur me emrin Manu. Ai ka konsideruar se femra nuk ka vlerë, ose se ajo duhet të jetë e varur nga mashkulli, për faktin se mashkulli është gjysmëhynor. Pra, nëse e marrim e kuptojmë drejt këtë term, për qëllim është që mashkulli ka elemente qiellore, ndërsa femra elemente toksore, dhe sikur që ekziston dallimi ndërmjet qiellit dhe tokës, po kështu është edhe dallimi ndërmjet mashkullit dhe femrës. Pra sikur mashkulli është i vlerësuari, mashkulli është i nderuari, i respektuari, është njeriu, për shkak se është gjysmë zot, është gjysmë hyjnor, ndërsa femra është toksore, pra përmban elementet të ulta, elementet të cilat nuk e bëjnë atë të jetë e denjë për qenë e pavarur ose për të gëzuar respekt ose për të gëzuar të drejta tjera juridike siç do të vrejmë edhe më vonë. Pra, ky qëndrim për kitazi me femrën nuk ka qenë vetëm tek shoqëria ose te popullësia masive, por ka qenë edhe tek elitat, edhe tek Manu, e madje ka qenë edhe tek Buda. Ju siç e dini, Buda konsiderohet një lider fetar.
i cili ka refuzuar fillimisht që ta pranoj gruan në shoqërinë fetare. Pra kanë konsideruar që femra nuk mund të jetë fetare, nga se natyra e saj, karakteristikat biologjike të saj, nuk e bëjnë të gatshme ose të aftëshëm të jetë edhe fetare. Pastaj ka pas presione, ka pas trysni që pranohet femra dhe kur është pranuar femra, gjithmonë ka ekzistuar një lloj dyshimi ose një lloj rezerve ose se sa herë që ju ka ndodhur diçka e keqe, kanë thënë se kjo është për shkak të femrës. Pra, kjo tregon se realisht femra nuk ka gëzuar ndonjë respekt as në shoqërinë fetare siç ka qenë për shembull Buda. Në fakt në shoqërinë indiane gjejmë trajtim makabër të femrës, trajtim që njerëzor të femrës. Duke qenë se femra nuk meriton që tjetë fetare, nuk meriton që gëzoj të drejta juridike, atëherë ajo është konsideruar një loj artikulli cilë është shqitur dhe është bërë, ose më sakt është shfrytzuar për dëfrim. Madje dëfrimi ka qenë në nivellet të shturur, apo janë praktikuar format cilat janë të papranueshme në çdo aspekt, në qoftë aspektin fetar, në qoftë aspektin njerëzor, përveç tjera është për shembull është aplikuar edhe ajo që quhet poliandri, e kundërta e poligamis, pra një grua është martuar me disa burra, dhe fatkeqësisht kjo traditë edhe sot kësaj dite vazhdon në disa pjesë të caktuara në këtë shoqëri. Po kështu gruaja është konsideruar se përderisa është e keqe, pra përderisa ka këto elementet negative, atëherë ajo në një ose formë tjetër është shkaktare për vdekjen e burrit. Kështu që sa herë që i ka vdekur burri, atëherë gruaja është digjur për sëgjale. Gruaja është digjur për sëgjale nga se e kanë akuzuar që ajo është shkaktare kësaj vdekje. Ose, si që kanë thënë disa tjerë, që në fakt nga pamundësia për të duruar ofendimin, fyërjen shoqërore, që është bërë një gruaje të vej, nuk kanë gjetur zgjidhje tjera, vetë se të mbysin vetën e tyre. Pra, shoqëria indiane ka qenë një shoqëri e cila në gjitha nivellet e saja, në nivelin popullor, në nivelin intelektual dhe në nivelin fetar, e ka fyer dhe e ka ofenduar gruan. Këto ligjet që ne i përmendëm për vdekjen, për më falni për djegjen për sigjallit të gruas, besoj nëse jo, kanë ekzistuar deri vonë. Madje si ligje janë shfaqizuar vetëm në vitin 1929. Që nuk kupton se këtë trajtim i egër, trajtim që njerëzor i femrës, ka vazhduar edhe për disa shekuj madje pas dërgimit pejgamberit alayhi salatu wasalam. Që nuk kupton se shoqëria indiane ka vuajtur nga bindjet i dhujtare dhe pasojat e tyre. Ajo që neve na intereson tani, motra të ndëruara, është që kuptojmë se çfar i kanë shtyrë indianët që të kenë këto qëndrime kashi femës. Ajo që e thash dhe në fillim, ajo që neve na intereson, dërsa prezentojmë këtë periudhë para dërgimit Muhamedit alayhis salatu wassalam, ka të bëjmë me zbulimin e shkaqeve që kanë quar deri tek kësë trajtimi femrës. Pastaj për ta krahasuar ndryshimin cilin e ka bërë Islami. Nëse keni mundësi, vetëm për një qast, të ndalin edhe të shikonin në tri elemente, në tri motive, në tri shkaqe, të cilat i kanë shtyrë
indianët ta kistajtojnë femrën. Mundeni nëse nuk e keni problem, në chat edhe t'i përshkruani tri motive, cilat i kanë shtyr indianët që t'kenë qëndrime të egra dhe brutale kërshi femrës. E keni një minut kohë. Besoj kjo forme interaktive ligjëratës ju bën që t'jeni më të vetëdijshëm kërshi kësaj që po shpjegoj. Ne i përmendëm për t'u lehtësuar që trajtimi i keq ose keq trajtimi i femrës ka ndodhur në tri nivele. Është niveli shoqëror, pra ky është motivi shoqëror. Thjesht ka qenë zakon tradit në mesin e indianëve që keq trajtohet femra. Motivi i dytë është motivi intelektual. E kemi ligjvënësin Manu, i cili ka konsideruar se mashkulli është gjysmë hinor, ndërsa femra është toksore, pra nuk ka vlerë. Dhe e kemi motivin fetar, që nënkupton se pse indianët e kanë keq trajtuar femrën, është sepse janë nxitur nga feja në të cilën kanë besuar ata. Ose më qartë kështu duhet. Pra këto janë motivet. Motivi biologjik e patë që në shoqërinë indiane, femra është konsideruar e pavlerë për shkak të natyrës së saj. Pra, për shkak se Zoti e ka krijuar me karakteristikat që i ka, atëherë kanë konsideruar që ajo është e ulët. Motivi intelektual, pra nuk konsiderohet e barabart me mashkull dhe motivi fetar. Cilat kanë qenë pasojat? Varësia nga mashkulli. Pra femra nuk ka mundësi që vetë vetiju ta bëj jetën e pavarur nga mashkulli. E dyta, nuk gëzon as një të drejt juridike. Pra nuk ka drejt që të posedoj pasuri, nuk ka drejt që të trashëgoj, nuk ka drejt që të flet në emër të saj, nuk ka drejt që të vendos për fatin e saj, shfrytëzimi seksual që nuk kupton se ato janë përdorë, madje në disa raste, është përmendur që tempujt budist janë shëndruar në shtëpi publike, pra që thjesht kanë bën një jetë të shturur. E në raste tjera, pra kanë pasur qëndrime shumë ekstreme. Ndonjëherë janë shturur në këtë aspekt, e herave tjera, kinse për motive fetare, e kanë shpikur murgrin. Kanë konsideruar se mashkulli është element i pastër, i cili nuk duhet të kontaktoj me femrën me elementin e papastër. Dhe për këtë shkak, gjeni tek budistët, do në thotë raste kur nuk martohen fare. Pra, murgëria, kalogjeria, janë format cilat i kanë shpik dhe që në një farë forme, e shfaqin atë aspektin tjetër ekstrem, pra polin tjetër ekstrem, në njërën anë ka pas shturje seksuale, nërsa në anën tjetër ka një qëndrim tejet ekstrem, pra duke u larguar tërsisht nga martesën. Dhe pasoja tjetër është fajësia e përhershme, pra femra është parë gjithmonë e keqe. Çfarë do e keqe që ka ndonë, qoftë në familje, qoftë në shoqëri, atë shkaktare i kësaj të keqeje është femra. Kjo ka qenë pozita e femrës në Indi, që si që tam, India ka qenë një shoqëri i rikare. Kalim tutje në Kinë. Kina është një prej shteteve që ekziston kohë të gjatë dhe që përmendet për urtësi, përmendet për tregtin, përmendet në kontekstet të ndryshme. Në fakt, Kina sa i përket femrës përmendet vetëm në kontekst të kesh. Pra, femra ka qenë e degraduar, ka qenë e nënvlerësuar. Besoni ose jo, në Kinë, femra nuk ka gëzuar të drejtën e emrit. Pra, nuk i është vënë emër, nuk është emërtuar me emër, mirë po është thirrur me numra.
njëshe, dyshe, treshe, kështu me radhë. Femra është konsideruar diçka e pavlerëshme për shkak se kanë jetuar në zona malore, në zona të ndryshme, në qoftë se ka humbur, askush nuk e ka kërkuar atë. Pra, thjesht ka qenë diçka që nuk ka gëzuar ndonjë respekt. Mashkulli është konsideruar si qiellor, ndërsa femra si toksore. Dhe për ta njohur këtë pozitë që ka pasur femra në të kaluarën, burim ose argument ose referencë janë këngët kineze, këngët e hershme të asaj kohë, të cilat kanë folur për këto gjëra. Pra femrën e kanë përshkruar në pozitë të ulët, diçka të pavlerë, diçka që nuk janë gëzuar për lindjen e saj, dhe ne siç do të vrejmë motrat të ndërruara, disa prej bindjeve janë të trashëguara nga brezi në brez, për shembull, urrejtja lindjes së vajzave është diçka që ne e gjejmë edhe tek arabët. Pastaj disa detaje që i përmendëm më parë i gjejmë edhe në shoqëri të tjera, që nuk kupton se thjesht kjo pozita e keqe e femrës ose konceptet bindjet për femrën janë të shëguan nga brezi në brez. Burri ka gëzuar drejtën që të mbytë femrën, pra në qovë se ka dyshuar moralin e saj, ose ka dyshuar që ajo i ka shkaktuar do një dëm, e ka mbytur dhe për këtë nuk ka dhenë asë një përgjithësi. Qëfar i ka shtyrë kinezët që kënë këtë qëndrejnë? Edhe kinezët janë shoqëri dhujtare, pra nuk janë shoqëri fetare, nuk janë shoqëri me bazë fetare qiellore. Dhe ajo që ne mund të vrejmë është se kinezët në përgjithësi kanë motivin human. Pra femra nuk është ndonjë krijesë cila është e barabart me mashkullin. Mashkulli ka pikur nga qielli si pas tyre, nërsa femra ne ka gjetur në tokë. Distancë ndërmjet qiellit dhe tokës është edhe distancë ndërmjet vlerës së mashkullit dhe femrës si pas tyre. Motivi fetar, si që pam tek kinezët, mashkulli është hynor, është qiellor, ndërsa femra është toksore. Pra, edhe tek ta bindjet fetare, bindjet shpirtërore, i kam bërë që kenë këso qëndrime kërshi femrës. Është motivi shëqëror, pra, kjo bindje për femrën ose kjo qasje ka shi femrës ka egzistuar tek pjesa dërmuese kinezëve. Pra tek pjesa më e madhe tyre, prandaj ka qenë zakon, ka qenë traditë që të kestrajtohet dhe kemi motivin biologjik. Pra femra për shkak natyrës së saj, edhe në rastin e indianëve, edhe në rastin e kinezëve, për shkak të karakteristikave të saj, është konsideruar e papastër. Dhe rrjedhimisht si pas tyre, ky është argument që femra të trajtohat e pa vlerë. Pasoja, pra femra ka qenë e varur nga mashkulli. Shqyqani, motrat të ndëruara, këto pasoja, por edhe motivet që po i përmendim, kanë rëndësinë e vetë nga se ne do të gjejmë pikërisht të kundërtën e tyre me lejnë e Zotit në Islam. Andaj duhet t'i kemi parasysh. E dyta është privimin nga drejta humane, pra nuk e kanë trajtuar si njeri, për këtë shkak edhe nuk e kanë emërtuar, pra nuk i kanë vënë emra, mirë po, e kanë trajtuar si mishë, si dyshë, si treshë, me radhë. Dhe e kanë akuzuar për fajësit përhershme. E kanë akuzuar për keqet përhershme. Pra, femra është ajo që është ujë i keq, i cili e zhduk lumturin, e shkatron lumturin. Fajësia, kisha pasur dëshirë që nëse dikush para jush ka ndonjë laps dhe mbani shënime, ose ligjërata e që zot, ta keni parasysh që fajësia është koncept. Ne tash me lejnë e Zotit, kur flasim për shoqërit fetare, do të shohim që fajësia është koncept. Kur themi fajësia, do të shohim se si femra, duke filluar nga femra e parë, nga Hava, alayhis salam,
e tutje akuzohet për faj. Pra, sikur ky faj që ka bërë gruaja e parë, duhet të ngarkohet çdo gruaje deri në ditën e llogarisë. Dhe këtë me lejen e Zotit do ta shohim dhe do ta shpjegojmë gjatë ligjëratës. Femra në Greqinë e vjetër. Për dallim nga Kina dhe nga India, edhe Greqia është shoqëri dhujtare, por se dallohet për elementin intelektual. Pra, disa shkence, si për shembull filozofia, kanë qenë të zhvilluara, andaj është pritur që në shoqëri të këtilla të ketë vlerësim më të madh për femrën. Por fatkeqësisht ne do të vrejmë që edhe në këto shoqëri femra ka qenë degraduar, ka qenë e parespektuar. Madje ata që do duhej ta nxisnin popullin për ta respektuar femrën, kanë qenë në fakt ata që e kanë nxitur popullin për të kundërtën. Ata kanë qenë që i kanë prirë popullit për ta nënvlerësuar femrën. Në Greqi, femra është konsideruar e pavlerë për shkak se Platoni, për shembull, një emër i njohur nga filozofia, ka konsideruar që femra është mall. Pra, e tëra që mund të thuhet për to është që ajo është mall, shitet dhe blihet. Pra, kalon nga njëri tek tjetri. Aristoteli po kështu konsideron se femra është e pavlerë për faktin se dyshon në aspektin human të saj. Aristoteli dyshon në aspektin human të femrës. Pra, mendon që femra është nisur për të qenë mashkull, mirë po ka ngelë në gjysmë. Pra, femra nuk është krijesë tamam e plotë. Nuk është krijesë sikur mashkulli. Dhe për pasoj, si do të vrejmë, ajo është e varur nga mashkulli. Sokrati ka konsideruar se shturje që ka ndodhur në popull, rënimi i vlerave që ka ndodhur në popull, shkak për këtë ka qenë femra. Pra, këto tri koka, si që mund të vrejmë, Platoni, Aristoteli dhe Sokrati, fatkeqësisht kanë qenë ata që i kanë kontribuar pozitës së keqe të femrës. Femra është konsideruar për punë dytësore, pra ajo nuk ka pasur ndonjë rol në shoqëri me përjashtim të lindjes së fëmijëve. Tani kur e përmendim këtë lindje e fëmijëve, do doja që ta keni parasysh si koncept, nga se një prej qëllimeve të martesës në Islam është edhe lindja e fëmijëve. Dhe ne me lejen e Zotit do të bëjmë krahasim, të shohim se çfarë dallon konceptin Islam për lindjen e femrës, në fakt për lindjen e fëmijëve nga femra, dhe çfarë e dallon konceptin jo Islam pra për këtë çështje. Këtu nëse më lejoni do doja të shfrytëzoj rastin që do bëjmë edhe një përmirësim gjuhësor. Ndonjëherë në ligjërimet tona, në bisedat tona, në fjalimet tona, nuk jemi shumë të vëmendshëm dhe përdorim shprehje alegorike, cilat në fakt janë idhujtare. Për shembull, një prej këtyre është edhe kutia e Pandorës. Shqani, tek shoqëria greke, në Greqinë e lashtë, ne vrejmë që jo vetëm motivi intelektual, si që pamë tek këta tre figura, por është edhe mitologjia. Mitologjia, dhe në thotë, besimi në bestytni, në gjëra të paqena, në besimet të kota. Thuhet që si pas tyre,
ka ndodhur një përleshje ose mos pajtim ndërmjet zotave. Idhujtarët kanë me 10 zota. Kanë zot të dritës, të errësirës, të verës, të dimrit, të asaj, të kësaj. Dhe pas përleshjes ndërmjet tyre, ka filluar një lloj hakmarrje. Zeusi, sipas tyre, e ka krijuar femrën Pandore. Dhe femra është martuar pastaj me mbretin dhe në shenjë hakmarrje e ka përhapur të keqen në tokë. Pra, si që mund të vrejmë në këtë mitologi, femra është diçka e keqe, diçka që e përhap të keqen, diçka që është krijuar për inatën ndërmjet zotave, diçka që shërben thjesht për të shkatruar njerëzimin. Andaj duhet kemi kujdes që përdorimin e shprehjeve të këtilla në fjalor ta kemi me maturi, pra të mos përdorim shprehje të cilat janë koncepte idhujtare ose që kanë bënë me fe tjera, nga se ne kemi konceptet tona dhe ndikimi këtyre koncepteve duhet jetë edhe në vokabularin ose në fjalorin tonë. Ajo që ne vrejmë këtu është se femra ka qenë degraduar, pra nuk është respektuar. Motivet që i kanë shtyrë janë këto. Motivi human, pra nuk është konsideruar njeri, është konsideruar mashkull i ngel në gjysmë. Pra femra është nisur për të bërë mashkull, mirë po ka ngel në gjysmë. Motivi mitologjik, pra femra është konsideruar ajo e keqja që është krijuar nga zotat, kinse për të akmarë njerin dhe i tjetërit, motivi intelektual, si që pamë të filozofët, dhe motivi ekonomik dhe politik. Ashtën që në Spartë, në një kohë femrët kanë gëzuar disa të drejta. Mirë po, si që kanë nënvizuar disa studiues, këto të drejta nuk janë dhënë femrës për shkak se ajo i meriton ato, por përshka këtë pjesmarës së meshkujve në beteja, në luftra, dhe mbytjes së tyre, atër është dashur që ato të kryen edhe punët jashtëpisë. Ndryshe nuk bëhet fjalë për respektim ose për nderim të tyre. Pasojat janë këto, varësia ndaj mashkullit, rol dytësor, pra nuk ka ndonjë rol aktiv në shoqëri, ajo udhëhiqet prej mashkullit dhe nuk mund të ketë zë, nuk mund të ketë votë, nuk mund të ketë ndikim në shoqëri. Fajësia e përhershme, pra Pandora, femra, është ajo e keqja e cila e bartë zjarin dhe e cila hakmerët në emër të kinëse Zeusit. Në shoqërit, për shembull në Romë, në shtetin Romak, edhe këtu ka qenë sistem patriarkal, pra është shoqëria është udhëhequr nga mashkulli. Femra është trajtuar si skllave, nuk ka gëzuar asnjë të drejtë. Në Persi, në Iranin e sotëm, pra Persi, femra po kështu nuk ka gëzuar ndonjë të drejtë. Ka qenë nënvlerësuar, ka qenë e pa respektuar, madje në Persi ka ndodhur diçka që nuk e gjen ndoshta në shoqëritë e mëhershme, është incesti, pra martesa vëlla motër, por edhe martesa baba vajzë. Pra ka ndodhur kjo dhe shkencëtarët ose studiuesit i kanë vërtetuar këto gjëra. Kjo nuk kupton që vërtet femra ka qenë në pozitë të tmerrshme, nga se të martohet prindi me vajzën e tij është kulmi i ignorancës. Femra në Egjipt. Egjipti është një shoqëri e vjetër, e cila po kështu ka qenë edukare dhe në cilën femra është shfrytzuar për qenë kurban, pra është ofruar si sakrificë, si kurban, për të shuar zemrimin e zotave. Praktike e këtil, pra, sahar ka ndodhë që lumi nil ka dalë nga shtratin,
për shkak të shirave ose për shkak të vëshimeve, atëherë është therur një femër dhe kjo ka shërbyer si një lloj kurbani që zotat kinse të qetësohen. Nëse mundeni, nëse nuk ju pengon gjithnjë, në chat, të më shkruani se traditë të ngjashme, a ka pasur edhe tek ne. Të keni një minut, ose më pak si një minut, a ka pasur traditë të ngjashme, edhe tek ne, kur femra është bërë kurban. Keni dëgjuar për rozafën në letërsinë shqipe, përmendet rozafa dhe sakrifikimi i saj për ndërtuar një urë ose objekt ose çfarë ka qenë ai. Pra, këto bindje pa ordra motër, a mund të shkruash nëse se ta a mund të shkruash më për shkak se nuk tamam. Tamam. Pra, kjo ka ekzistuar edhe në shoqërinë tonë, kur femra është sakrifikuar si kurban për të shuar kënse zemrimin e zotave. Motivi fetar në shoqërinë persiane është bërë si shenjë afrimit tek Zoti, llogaritni, bëhet ky krim dhe bëhet kjo në emër të fesë. Motivi moral, pra femra është akuzuar për tradhti dhe e përsia gjinore nuk janë martuar në shoqërinë perse, në shoqërinë iraniane të sotme, përshkak se mashkulli nuk fëlliqet me femë, pra është konsideruar si element i ndytë. Këtë vetëm e përmendëm. Tani kalojmë tek hebrejt. Për dallim prej atyre që ne i përmendëm deri më tani, hebrejt janë shoqëri fetare, që nënkupton se kanë koncepte të cilat duhet të trajtohen me kujdes të shtuar. Pra kemi të bëjmë me një shoqëri në cilën përqendrimet karshi femrës i referohen një libri si pasyre të shenjë. Në shoqërinë hebreje, trajtimi femrës është trajtuar nga disa perspektiva. Për shembull, fillimisht është folur për krijimin e saj nga brinja e Ademit alayhis salam. Kur themi është krijuar nga brinja e Ademit alayhis salam, do të vrejmë se ky koncept ose kjo bindje ose ky besim prodhon diçka shumë negative sa i përket trajtimit të femrës. Për shembull, në librin Zanafila qëndron mënyra se si është krijuar Hava. Pra ajo është krijuar nga brinja e Ademit alayhis salam, sepse është krijuar prej tij dhe është krijuar për ta plotësuar atë. Tekstet Zanafila ose Dhjata e Vjetër, tekstet cilat e trajtojnë femrën janë largë çdo të vërtetë. Ato nuk kanë bëjnë me qëndrimet e Musait alayhis salam. Pra kjo që ne gjejmë tek hebrejt në fakt është për shkak të shtrembërimeve që kanë bërë ndryshe, asnjëherë të vetëm nuk guxojmë të besojmë se Musa alayhis salam
ka pasur bindje të tilla. Dhe femra është trajtuar keq, është trajtuar në pozita të ulta, është akuzuar për të gjitha të këqijat, asaj ja kanë hedhur fajin, fajësia e përhershme është mbi supet e saj. Femra nuk ka gëzuar ndonjë të drejtë. Femra veç mas në aspektin material. Nuk ka gëzuar trashëgiminë. Ne do të vrejmë që në Islam femra ka të drejtën e saj, të drejtën e pakontestuar të saj, të drejtën e caktuar që nuk ndryshon në asnjë rrethon. Pra çdo herë femra gëzon trashëgiminë. Mirë po, kështu nuk ka ndodhur në shoqërinë hebreje. Në këtë shoqëri, femra ka trashëguar vetëm në një rast, në qovë se nuk ka pasur prindi fëmijë tjetër. Në qovë se ka pasur ndonjë vëlla, ajo nuk ka trashëguar. E madje kur ka trashëguar në rastet përjashtuese, atëherë femra është dashur që të martohet në rreth të ngushtë, pra të martohet me djalin e axhës, ose me ndonjë nga kushërirët e afërm, në mënyrë që pasuria të mos kalojnë në familje tjera. Pra, femra në asnjë rrethon, në asnjë rast nuk është konsideruar e lirë që të posedoj dhe të veproj me pasurinë e saj si të dëmë. Femra është konsideruar e këtil, pra e pavlerë për shkak të natyres së saj. Dhe hebrejnë kanë refuzuar që femra ta mësoj libreshe, e kanë konsideruar se gabim, do thotë se diçka që nuk duhet absolutisht që të ndodhë, për shkak se ajo si pas tyre ka qenë një loj nënvlerësimi edhe i vetë fesë të tyre. Kanë thënë kësisoj, për shembull një rabin nga shekulli i parë me emrin Eliezeri, ka thënë në qovë se një baba, një prind, ja mësën vajzës e ti Torën, Teuratin, pra dhjatën e vjetën, atëra është si kur t'ja këtë mësuar prostitucionën. Pra edukimin e vajzës, arsimimin e saj, mësimin e njohurive fetare, e kanë konsideruar të ngjashëm me krimin moral më të shëmtuar, pra me prostitucionën. Kështu kanë vepruar këta njerëz cilët kanë lajthitur dhe kanë lëshuar rrugën e pejgamberit të tyre. Këto janë motivet. Pra, motive fetar kanë konsideruar se femra është krijuar nga mashkulli, nga brinja e mashkullit, andaj ajo nuk ka të drejta. Ajo është shkaktare që ka shtyr mashkullin të gaboj. Hava e ka shtyr mashkullin që të gaboj dhe ajo e bartë përgjithsin. Natyre e femrës e mësak të përmueshmet e saj janë ato që e ullin vlerën njerëzore të saj, dhe e treta është motivi material. Pra, femra nuk ka gëzuar të drejtën e trashëgimis, dhe atër kur ka gëzuar e ka gëzuar në fond të kurzuar. Pra, është dashur që të martohet me dikë nga rrethin i afërm i fisit, në mënyrë që pasuria të mos del jashtë fisit. Këto janë pasojat juridike. Shkojmë tek femra në shoqërinë krishtere. Të krishterët, sa i përket femrës, mund thuhet se janë vazhdimësi e hebrejve. Të njëjtat koncepte i gjejmë edhe tek të krishterët. Konsiderojnë se femra është krijuar nga brinja e Ademit, arisëm, nga brinja e mashkullit, po kështu konsiderojnë se femra është ajo që e ka shtyrë Ademin, arisëm, që ta bëj gabimin, ma dje ka mashtruar, e ka tradhtuar, e ka shtyrë në këtë mëkat. Konsiderojnë se ajo e bartë mëkatin, pra Hava është fajtoria, dhe ky mëkat në fakt nuk e bardhë të mëhava,
Mirë po çdo femër që prej saj deri në ditën e llogarisë, sipas tyre konsiderohet një lloj have. Pra kur duan që ta nënvlerësojnë, ta përbuzin, e quajnë have. Në kuptimin që gruaja e parë sipas tyre ka qenë tradhtare, ka qenë mashtruese dhe të tilla janë të gjitha. Pra çdo grua është have, nën kupton çdo grua është tradhtare. Motivet që kanë shtyr janë motive fetare. Krijimi i femrës nga brinja e mashkullit është motiv fetar. Mëkati i parë, pra have kanë ngrën mollën, e ka mashtruar Ademin alayhissalam, atëra ajo është fajtore për mëkatin e parë dhe se e till ajo bart këtë përgjithësi deri në ditën e kiametit. Mirë po, këto qëndrime përkitazi me havën ose përkitazi me femrën, i gjejmë fatkeqësisht edhe më vonë, për shembull tek disa koka, disa intelektual, për shembull siç ka qenë Martin Luther Kingo, që kanë pasur qëndrime të tilla për femrën, pra që e kanë nënvlerësuar dhe nuk e kanë respektuar aspak atë. Po kështu motivi biologjik, pra natyra e femrës, krijimi i saj nga elementet biologjike, pra të përmbushmet e saj janë shkak që ajo të mos vlerësohet nga Zoti. Këto janë pasojat. Pra varësi nga mashkulli, para mendoni edhe sot e kësaj dite tek të krishterët ekziston një bindje se përderisa femra është krijuar nga brinja e mashkullit. Atëherë mashkulli ka një brinjë më pak se sa femra. Nga se është marrë sipas tyre brinjen nga mashkulli dhe është krijuar femra. Privimi nga drejtat juridike nuk ka gëzuar asnjë të drejtë, dhe kështu ka vazhduar për shembull refuzimi i gruas që të shkojë në kishë, refuzimi që ta lexojë Biblën, refuzimi që të mësojë njohuritë fetare, ka qenë deri në vitet e vonshme. Fajsimi i përjetshëm, pra femra është gjithmonë fajtore. Ky mëkat i parë që e përmendëm trashëgohet brez pas brezi. Hava e ka mashtruar Ademin dhe çdo grua e mashtron burrin e saj. Ose sipas shprehjeve të tyre, çdo grua është havë, që nuk kupton çdo grua është tradhtare. Shkojmë tek arabët. Arabët për dallim prej dy shoqërive të mëhershme, pa shoqërisë krishtere dhe shoqërisë hebreje, janë shoqëri dhujtare. Pra nuk kanë ndonjë libër të shenjtë, nuk kanë ndonjë libër të cilit i referohen, por besojnë në idhuj, kanë ato konceptet e tyre idhujtare dhe në bazë të tyre kanë trajtuar edhe femrën. Mirë, po ne do të gjejmë elemente interesante për ta kuptuar se sa rrezikshëm është ndikimi shoqëror. Do ta përmendim si shembull konkret pak më vonë një ndikim edhe të krishterëve nga shoqëria e dhujtare arabe. Ajo që dua të them fillimisht është se ne kur e kemi bërë pyetësorin, kemi thënë që si ka mundësi që këtë emra, për shembull Hatijja radhiyallahu anha, këtë emra të njohur nga periudha para islamike, e pastaj të thuat që femra ka qenë nënvlerësuar. Sipas studiuesve musliman, periudha para dërgimit të Muhamedit alayhi salatu wassalam konsiderohet pika më e ulët sa i përket vlerave dhe respektit të njerëzit në përgjithësi dhe të femrës në veçantë. Pra, periudha para dërgimit të Muhamedit alayhissalam konsiderohet periudha në cilën shoqëria njerëzore ka qenë totalisht e shtuar, ka qenë totalisht e degraduar, totalisht e zhveshur nga
nga vlerat dhe virtytet. Prandaj edhe është diktuar nevoja e dërgimit të Muhamedit alayhi salatu wassalam. Ajo që neve na intereson ndërsa flasim për këtë, e kemi parashtruar si pyetje se në çfarë mbështetemi për të kaluarën e famës dhe nuk kemi marrë përgjigjet që kemi pritur. Ajo që neve na intereson këtu është se ne i referohemi Kur'an. Në Kur'an gjejmë argumente të cilat na flasin dhe na tregojnë për pozitën e famës. Ja një për argumenteve. Allahu xhallahu ala ka thënë në Kur'an kësaj: وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون كون دونيرت بري عرب برا درجيمة محمد عليه الصلاة والسلام يشتمر مجدا سا إكالين نيفايس نوكي كابيتور مكزين بر كوندرا زين e ka konsideruar se diçka të keqe, si lajm të kopshëm, si lajm të hidhur, që para vetës ka pas dy prej zgjedhjeve që nuk e ka pasur të prejtëve. E para, ata mbaj atë duke qenë i poshtruar, pra në qovë se ka vendosur që tjetoj qika e ti, atëherë në një farforme a i ka vendosur që tjetoj me marrë, tjetoj me turp, nga se mbajtja një vajzë në gjirin familjarë si pas tyre, ka qenë turp, ka qenë marrë. Emje du suhu fiturat, apo zidhja tjetër është të varros për së gjallë. Pra, këto dy zidhje kanë pasër, jo të tretën, o të mbajnë me turp, o të varrosin për së gjallë. Si që kanë përmendur disa djetarë, disa mendimtarë, çështja e kësaj turpit është konsideruar që shoqëria arabe ka qenë shoqëri e zhveshur nga vlerat dhe ka pas kohën, fiset kanë sulmuar fiset, pra shoqëri barbare në një farë forme, dhe kur kanë sulmuar fiset, i kanë grabitur vajzat. Andaj i kanë konsideruar që grabitja e vajzës është një lloj turpi për familjen, kështu që për të mos ndodh kjo paraprakisht e kanë mbytur vet vajzën. Pra gjykime shumë ignorante, të cilat nuk kanë të bëjnë as pak me të vërtetat cilat duhet të jenë. Tjetra është argument kuranor që arabët kanë pasur qëndrime të tilla për famrën. Allahu ka thënë: "Wala taqtulu auladekum khashyat imlaq", dhe ju mos i mbytni fëmijët tuaj nga frika e varfrisë. Arabët kanë konsideruar se kesh një familje të zgjeruar, e veç mas fëmijë femra, është një mundësi për varfrimet madhe. Kanë konsideruar që si pas tyre, ai që meriton të vlerësohet, meriton të jetoj, meriton të respektohet, është mashkulli i cili ka mundësi ta bartë shpatën. Pra, femra nuk ka mundësi ta bartë shpatën, dhe rrjedhimisht ajo është vetëm barë financiare për familjen, është vetëm barë materiale për familjen saj, andaj kanë konsideruar se ajo është shkak që përhapet varfia në mesin e tyre. Arabët si dhujtarë që ishin, kishin disa bindje që Allahu Gjellewalana i ka përshkruar, që dëshironin në përmjet tyre të nëndlerësonin Zotin. Pra, ata nuk i donin vajzat për vete, dhe konsideron që kesh vajzë është tërë, mirë po Zotit ja përshkruanin vajzat. Wa yaj'aluna lillahi al-banat, subhana, wa lahum ma yashtahun. Arabët kanë thënë, Zoti ka qika, Zoti ka vajzë, ndërsa ata kanë djem. Pra, kanë pasur bindje të këtillat të gabuara të cilat i ka përshkruar Kur'ani dhe që flasim për karakterin e tyre të ashpër dhe brutal. Po kështu Allahu më ka treguar se arabët i kanë quajtur me lajket, engjëj, i kanë quajtur vajza.
dhe përderisa engjëjt janë në qiell, kanë konsideruar që ato engjëjt janë sipas tyre vajzat të Zotit. Pra, thjesht janë njerëz që kanë pasur bindje të tmerrshme që nëpërmjet tyre kanë dashur ta nënvlerësojnë famrën, por edhe siç vërejtëm nga këto dy ajete të fundit, edhe ta përshkruajnë Zotin me gjëra prej të cilave Zoti është i pastër. Pra tek arabët mund vrejmë motivin fetar. Arabët kanë dashur që të kenë djem për veten, ndërsa vajzat ja kanë lënë Zotit. Pra kemi të bëjmë me motiv idhujtar, bindje të gabura. Motivi shoqëror, arabët kanë vlerësuar se njeriu vlerësohet nga fuqia fizike. Mashkulli është më i fuqishëm, prandaj gëzon respekt, prandaj gëzon të drejtën trashëgimisë, ndërsa femrat që nuk ka mundësi ta bartë shpatën, nuk mund të luftojë, nuk mund ta mbrojë fisin dhe familjen, atëra ajo nuk gëzon asnjë të drejtë. Pasojat, femra është e varur nga mashkulli, nuk ka të drejta juridike, pra femra nuk ka gëzuar asnjë të drejtë, ka pas një sistem martesor të çrregulluar. Ne nëse kujtohet pak më parë, pam tek shoqëria perse në Iranin në Iranin antik, pam se si kishte incest, se si vëllai martohej me të motrën, me motrën, se si babai martohej me të bijën. Faktikisht edhe tek arabët ka një hadith në të cilën shpjegohen format e martesave që kanë qenë vërtet ignorante. Një prej këtyre martesave është martesa e djalit me të vënë e babait. Pra nëse babai ka vdekur dhe gruaja e tij ka mbetur e vej, atëherë djali ka pasur të drejtë që të veproj me të çfarë të bëjë. Disa kanë përmendur që ka pasur të drejtë edhe të martohet me të, ose që të shesat të merë mehrin e saj, dhuratën martesore, ose rastet tjera për shembull kur arabët kanë besuar që gruaja për të lindur një fëmijë e kanë quajtur një lloj martese, martesa admirimit, nikah al-istibda. Pra e kanë quar gruan e tyre tek një kreshnik, tek një njeri me fizik të zhvilluar, tek një njeri i fuqishëm, që gruaja të mbetet bardhët, me bardhët lind një fëmijë të ngjashëm me të. Në përgjithësi, mund të themi se sa i përket gruas dhe të drejtave të saj, në shoqërinë arabe, ajo nuk ka gëzuar asnjë të drejtë që do ta bënte një qenje njerëzore të respektueshme, një qenje njerëzore që gëzon të drejta juridike. Kjo është përmbledhja në formë të përgjithshme. Pra, kemi parë se si femrat në gjitha shoqërinë nuk janë vlerësuar ashtu siç duhet, nuk kanë gëzuar të drejtat e tyre. Kemi parë se si femrës janë mohuar të drejtat dhe se si ajo është konsideruar më shumë si objekt për dëfrim seksual se sa si një qenje njerëzore që meriton respekt dhe nderim. Kemi parë që në shoqëritë politeiste, pra idhujtare, femra është llogaritur thjesht vetëm për të lindur fëmijë dhe jo për ndonjë gjë tjetër. Kemi parë në shoqëritë që kanë qenë më të zhvilluar, për shembull në Greqinë e Lashtë, që filozofë si Platoni, Sokrati, Aristoteli kanë kontribuar për të keq sa i përket pozitës së femrës. Po kështu në shoqëritë fetare, me bazë fetare, për shembull siç kanë qenë shoqëria hebreje dhe shoqëria krishtere, vrejmë një devijim nga mësimet e pastra hynore, nga se Kurani që është verzioni se përmbledhja e sakte e librave të Isait dhe të Musait alayhis salam refuzon që të ketë kësajtim për femrën.
dhe pam se si në periudhën para dërgimit Muhamedit alayhisalatu wassalam në shoqërinë arabe, femra nuk ka gëzuar asnjë të drejtë. Kjo ishte në formë të përgjithshme sa i përket pozitës së femrës në shoqërinë paraislamike. Me lejnë Allah të Azawajal, në takimin ton të radhës, do të flasim për pozitën e femrës në Islam dhe do të ndalemi dhe të bëjmë krahasime nga kjo që kemi përmendur, për të parë se në cilat pika, në cilat fusha, Islami ka bërë ndryshime dhe sa madhështore, sa të mrekullueshme janë ndryshimet që i ka bërë. Më duket se kemi kaluar më shumë se një orë, unë do të jem në dispozicion në qoftë se ka diçka që ju intereson, dhe nëse jo mund që të mbyllim ligjëratën dhe takimin. Le të kalojmë hostit tek motra Shëndrese.